Dhe mish këtë zonën Beba, Beba Miljet ishtë nëse nuk e? Po, e di dhe atë zëshrin tjetër, ai Vogljushin, ai që është së bashku me Zoja Beba në atë zyrjen e Leposavicit. Tash, ne kemi një situatë që kthehemi pak në fillim. Ku është shteti? Jo, mas nuk them fillim, shko direkt aty se tani të shojmë se të t'izbërthejmë një veprime. Shko direkt, a e ka i qezu BIA, CIA, FBI-a, AKI-a, ose një punëtor. E kemi faktet që brenda komunës janë njerës cilat janë punësuar për me realizuar rendin dhe ligjin, udhequr nga kryetarin e zotrit Kurtit. Sepse ai nuk ka obligim. Nuk është atje instaluar për me shërbu qytetartë. Jo, veç kryeministrin e vetë. Edhe që, çka e kemi përfitu? Ne e dim që Zoja Beba ndo këtë kej punësurë, sepse atë dit e ka kalu në atë rrugë ku është komuna. Më falni veç pak, a jeni sërbë, urdhëroni, në vi një i kebana në komunën zyrtare. Ai tjetri u kalu, mas i ki fakultetin për eri, ajde, puna e parë ti e drejtor në komun. Rendi dhe ligji, që do me thonë, kryeministria jonë është përgjegja si i parë, sepse Zoja Beba është një kanktarja e pubit, e kanktarja e kafanës. Ok, kafës, po? Kanktarja. Kanktare, po. Edhe ajo është zavendës. Është e kryetarit e komunës. Së është mo, regullë. E dhe tash ne me ata pushtetet mund doket ku është edhe AKI-a, ku është edhe shteti ynë, kur punësohemi dikon, zotri behen, duhet me kalu një kontrol e dosjeve, e si vise, më doket që po, sepse ajo është nën kryetarja e në qytet qili e ka 20.000 banor. Që do me thonë, por që se e dim që edhe brenda e ushtris e shtetit e Kosovës, ne nuk e kemi bo kontrolën e dosjeve, pa i kemi do ka u bojat që janë të mytë dikon për parat, ata ka u bojat që janë të gjuj do njerës, do fmi që janë të festu një fest fetare, mund do këtë asë shtet, asë pushtet. Ajo është shtet diskutabile. Në veriju e vendit asë shtet, asë pushtet. A ishte për ty shokuat se kjo punë e kokainës aty? Se kokaina që nga e shpërndarë aty si në Medellin të kokainës? Ajo është arsye pse zotri Elshani sot u dalë me një deklaratë shumë serioze. Edhe ajo është mund do këtë rruga, që ishë kryeministria jonë e ka pas mundësi me instalu shtetin në veriju e vendit, që se dojmë me përfitu sovranitetin. Ajde bac, ti e vede, ndihmon të lutëm. Ushtrues dhe tyre. Vede ushtrues dhe tyre, po. Ushtrues dhe tyre e komandantit policis rajonale për veriju e vendit. Edhe mund do këtë nuk egziston asni në shtetasit e shtetit e Kosovës me nacionalitet sërb që ka diqka kunder zotri Elshani. Ajo do me thonë, ne kemi punësu në për komunët do njerës cilat janë pa kapacitet. Ne e dim në veriju e vendit, do e dyti e ka fakultetin. Edhe e dim që shkryet fakultetet në veriju e vendit. Si kur një kohë fakultetet në Prishtin. Ajo, edhe tash ne kemi diçka kur jemi në qosh, si shtetë. Ajde kur flasim për drogat. Deklarata e zotrit Elshani është shumë besian ndihmon. Që tash njësia antidrogës e Prishtines duhet me investigu ato. Qa në spjegon ajo? Ku e ka mble ato, ku e ka provu ato, që do me thonë tash e kemi një problem shtetnore. Edhe nuk është veç problem që shë kanë ata përdor drogën brenda e zyrjet e komunës. A pati reagime sot në veri për këtë pjesë, për këtë vitë? Se ndatë që shërake. Pse? Sepse ne e dim. Janë këtë aqër. Jo, ne e dim ata njerës, e ne e dim që është janë i punësuar ata njerës. Që ti e ke ditu që këta kështu kokainën e kanë si halë? Mdo këtë që se kam ditë. A se ke ditë? Ajo ke ekskluziva e kolegut im. Po?
Por ne tash flasim kush është burimi ato ekzimeve. Ai e ka drejt para shtetin ynë me shtetin jon. Me rujt, me rujt burimin e tij. Kështu që informacion kush e ka zgjeru? O mum do kët ai që e ka ngjiru e ka zgjedh një medi shumë serioze edhe jam i kënaqur që është i publikuar në Nacional. Po? Ai thuaj që e ka ai që ka gjeru e ka zgjedhur po. Tash ne e dim brenda e Nacionalit, a është me pagesë, a është me dashir, por media e ka drejt edhe ne ble ato. Vetëm ta saroj që ç'u thash edhe në fillim. Ko materiale cilat janë siguru...